Goce Čapovan, Mosuban, Tipišman, Karo Fuše, Karo Voder, Hajde, Hajde, Nusem Šloder. Koncert recital i këngëtarit popullor Shkodran, Bujar Qamili, Mjeshtri Madh, aroma e këngës popullore. Zëri mrekullueshëm, brillante e magjepsës si Bujar Qamilit do të shpërthejë më datën 5 prill, ora 19 në Pallatin e Kongreseve. Tëftuarit e Bujarit do të jenë këngëtarët e mirë njohur nga qyteti i tij, si dhe special Artiola Toska dhe Shkelzen Jetishi, Zeni nga Kosova. Nuk do të mungoj as humori i shkëlqyer Shkodran, as ai vlonjat. Pa shkojmë Brazil. Pa shkojmë. Nuk di që pa kam, si e këputën pa jam. Pa tonë pa jetat këputën me i bërë, kush është i këputën se të pashë zëtën? Pa duhet me shku se zbanë me i bërë nesh? Për shpirë që i djallin. Pa shpirë djallin, pa nuk ka të dorë se më bëjë zaminin shpirë vetë. Pa ka recital me 5 prilë në salën e kongreseve. Jena dhe na. Pa i vjerë Shkelzen Jetishi, pa i Gjakovet. Qohet Artiola Toska, pa i Tiranet. E vjen në salë të kongreset. Atëherë paskojmë, brava, jaj. Dhe qam dhimit njoja salë. Dhe shpathejën dyre gjoma. Ku do t'jenë tëftuar? Zyliha Miloti, Gëzim Kruja, Besnik Qinari, Muhammed Çekini dhe parodistët e Vlorës. O ju, sot e gjemë për me gjojtë në të fatë keqe. Parove tjo, në datën 5 prill, Bujar Qamili ka recitalin e ti në palatë kongreseve, e? Edhe ne tham që si pesë qeshtë i qojmë në i krap. O, trap, po këtu e gjetë ti në zëshë, krap! Ve, mire kakë, e di si themu në? Më mirë ti qojmë si pesë qeshtë në i lodër. Krap ka sa duash në Shkodër. Lorë, jo, unë them ti qojmë një parodi, se këngën e qanë veta i. O, mirë, si duash ti, Sponsor të këti koncerti, Ministria e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, Radio Televizioni Publik Shqiptar, Deputeti i Qarkut Shkodër Gjok Uldedaj, Shqipëria Trikot, Alba Konstruksion, Vega SHPK, Hotel Shari Prizren, Restorant Kej Shëngjin, SHPK Ndocaj, Vëlezrit Sokol Erdit Kraja, firma Krako, Hotel Koloseu Shkodër, Ekipi futbollit të vajzave Ada Velipoj, me president Lazar Matia, firma Ormors, mos e humbisni këtë natë magjike me zërin e Bujar Qamilit, këti mjeshtri të madhë, më 5 prill, ora 19, në Pallatin e Kongreseve. Bileta do t'i gjeni pranë Pallatit të Kongreseve, tek Estrada e Tiranës dhe tek Teatri Migjeni në Shkodër.